CNATV ka bërë një hap të rëndësishëm në botën e medias duke u shndërruar në një burim të besueshëm për lajmin më të fundit, analizat dhe investigimet, informacione që mund t'i aksesoni në të gjitha platformat tokësore, kabllore, satelitore, si dhe në të gjitha rrjetet sociale. Tashmë shikuesit mund ta ndjekin CNATV në Digitalb në kanalin 44, Klani im në kanalin 10, si dhe në Tibo në kanalin 5. CNATV mund ta ndiqni në rrjetet sociale, në Facebook CNA Media, në Instagram cna.lajme, cna.al dhe cna.show. Në YouTube mund ta ndiqni në City News Albania TV, në TikTok në cna.media, si dhe në X në City News Albania. Në CNA TV do të gjeni një staf gazetarësh të pavarur dhe profesionist që sjellin informacion të saktë dhe të shpejtë, fokusim në problematikat e përditshme të shoqërisë shqiptare, duke i dhënë zë qytetarit. CNA TV, e vërteta pa censurë gjithmonë pranë jush, në çdo platformë.